Sot do të festonte ditëlindjen, Aida Shtino kujton të atin e ndjerë, po i kaloni pesti vit pa ty. Aida Shtino është një ndër moderatoret më të njohura në Shqipëri. Pavarësisht shkëputjes nga ekrani, Shtino të njihet gjithmonë si fytyra e njerëz të humbur, format i cili ka qenë një ndër më të ndjekurit në Shqipëri. Ditën e sotme, moderatorja e njohur ka përlotur fansat e saj me një dedikim për të atin e ndjerë që e ka humbur rreth 5 vite më parë. Sot ai do të festonte ditëlindjen dhe ky është dedikimi moderatores. Ja dhe postimi plot. Dhjetori për mua është Shtina më e bukur e vitit, është më i ndjeshmi dhe emocionuesi dhe për këtë kam disa arsye. Që vogël gëzohesha sa hynte dhjetori dhe thoja se ky ishte muaj im, por jo vetëm imi, dhe i babai tim. Ne të dy në këtë muaj kishim ditëlindjen. Ti e kishe në 9, pra si sot dhe unë kam në 30. Kanë kaluar 4 dhjetor që ti mungon e sot po kalon edhe i pesti, dhe unë do të doja shumë të ngrihesha si çdo mëngjes, dikur dhe të turoja dhe të përqafoja dhe të ndjeja atë paqen dhe sigurin që vetëm ti ma jepje në këtë botë, i shtrenjtë tim. E di që je pranë meje në një formë tjetër dhe shikon se si në sy, më ka rëshkitur një pik loti, por mos u mërzit, se është lot malli për ty o babush, sepse më mungon ai përqafim që ta jepja këtë ditë. Aty ku jetë uroj miliona vjet gëzuar. E lumtur që të takova dhe që ishe baba im në këtë planet dhe dimension dhe sigurisht bashkë do takohemi dhe përqafohemi në dimensionet të tjera më të bukura. Sot do t'a pi një gotë dhe përball do të vendos gotën tënde si dikur dhe e di që shpirtërisht do t'jesh me mua, gëzuar i shtrenjtë im aty lartë në qiell.